Кој ни шок ми старат на Gamecast TV, уне ме меци, полюим Battlefield 4, јом ту лујт, ошт даш бесони, даш маз бесони, ошт. Котер и менджеси, дери и параньон, ни ора кеш, јашт, не пр... Ища, веќе ја морат аш ајт хитлю и Battlefield, секом најт кум пиву и дери и сташ. Пошкојим, поксјим, таш сјока бот, ну где я сюш коме люйце, кей тетше по шостю. Вече ди се на стажем босте, да? Куду от мешку. Ошто мапи и премиумит. Е комар золен, е комар кете ни... Ам зе зе сварош. Е комар ни... Чеки ошт куреджу ин радар ју дел njerëzve. Си ја муна тја, комун си ми мара пет фајм дерит. Не сем врајн шум, че ња дикат је. Ајде да ња пјадергојим аты. Мо се кам джујт шумаре. Здија зрет. Мо сам джекони, че шпулю и стаж Battlefield се сем крка ејч. Ју ек ширни сот, по уне кум лујт ни котр мен джесит. Кук. Qëtash me gjithë qëtë ja kësha fut gjumë, po të ashajt për bëj një video. Që që shëshin jëmë në pijame. Edhe... Që këtë... Ej, ku e tank, ku pëdën? Kur kënë hisë që më të e po? Me që tjeni shaj, adhe pja dërgojmë që shtu që nështa e ka pili vili dikon. Nështa se ka pi kur kënë hisë, adhe edhe njëra që shtu. A e kapa se kapa edhe sa plume i kene edhe nja. Hinë ti i pari nëse dek ti. Ska tërë që ti kushu ka gjun. A e he ka mëre. A e he ka mëre. Ta shë gjujmë që tu më mbush. Edhe i presim që tu që. Hade, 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 hade. Shka njeri, pështoj. Kuku. A e na të mbyt mërë njerë za pëm doget. Ajde ku je? Ajde përshkojmë nëllët nërna. Për nëllët malete këna mi bombardu. Ej, një qëtu ej. Ku usan si më ka shoha, a besom një. Jup. Kjo është gameplay më i mirë dhe i sa që e ku mbo. Që që? Ej. Njeri. Prejt pash zote, prejt. Ta morim qëta qëte. Ah! Kuku! Kuku, qëtu gjithë ku me lujta. Gjithë ku me lujta qëtu, besom një, a? I knaqa, a? Kuku tjetër që kom pjarë me zdi e zveta. Gjuj mërë energjin bëshu qëtu që shpejt. E që e ka bëne i mirë. Trandeline moj! Trandeline! A kena mu armisht? Ja. Este nëllë, ka dalë. Besomni që kjo staza që e kum lujt mas të pakti, edhe nuk jom ka di ka du të më shku. Pytash, ka jem. Aha, pet e kem në rizik, qëto që kem në ashtu. A din qka, ma mirë une, ma mirë kesh nëllë. Ma bukur nëllë, a? Besom njësa ma bukur nëllë. Ku tash? E tash për marim qëto? Granate! Launcher... Ku të kënë isim ka e shomër? Që ten ka atje për balë, jao! Jao ik, që ten ka atje për balë, me më pa pa më kish da. Qëtu është të dikush me neve? Ku jeni jaronat e mi? Pse s'po delni? E murim që t'bazë, dhe përshkojmë këta. Zëllushken, që që një, mdoket, mdoket. Kaloj. Su i klerke. Ose kome në vra, ose keme vra. Hajt tash ec. Tung tash. Tung! Tung se s'jem të dvet mo. Veq ka janë që to... O, kush more vla. Këti shkon mirë me ditu në kushë kam gjun. Tenka,
që ku ka kohën, që ta zhvi une, që ta zhvi, pritëm. Hajtë tash që ku na ka qite, as mujtë e ma largë me na qita, ku sen si më të poja ranët e mi, besëm i sen si më ka shoha. Që njeri? E njeri! Ku? Që njeri? Që tjetëri qëtu? Ku tjetëri? Qu? Qu mërë e pja tyt, mërë? Qu mërë e pja tyt, bre, se me cjo të arë të lujtë Battlefield. Kja u gjym një bombe qëtu? Se dim se më parafërsisht qëtu. Qu ku? E heken. Mish montun qëta? Qa kena, kreti kena tre për tirat me të mbush me plumat. Ata shpushkojmë, na povijim. Ha, këtu nuk ka mirë, di shka i klem nalë në gjitëna. Bravo. Ku ketë që... Ajajaj, më së me qështu, që tenka. A o jashtë të mrenda, ku ka dollë jashtë. Edhe një e kena tu cilë që tona. Një, dy, zdjezet, qëre ka është. Kuku që ka e na tu bo shok, nuk ka mirë kështu mi vra, pasha zotë nuk ka mirë, edhe plus t'lypi më armë pak, ku e hej, gjuj armë pak, gjuj, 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 s'ka mo pluma, gjuj armë pak, që helikopteri në eltë, s'mundë me shku dhe të helikopteri në paq, paq e kena. Qaj më betë që të mranda. Ko dalja? Ko eksiti? Qka kjo? Asko nelt me dalja. Nelt pas ka po po dalim na këtona, wow, i qenim sytë pak. Ku janë tash këta tjerë, në që ku janë na map, es po shku, aha. Pas ka edhe këtu offer, atje. Pas ka armiq. Po afrohem edhe pak se shumë larg. Jo në lëvizje, e zor mi vra, po na i gjojmë. Qërë ku është e, qërë s'ka ma shumë. Ta është bjena i poshtë. Zhdryp i poshtë vetë. Shkoj bëj i kallë destroj, që ku është, që ku është. Kapet është. Kape që sojmë të gjujt e kapi ma në fund një plumë. I fundit e kapi, a që kë njeri, a që ka është, mërë vla. Kë, që shë kalun, unë e pres këto, dhe i sot vjen. Ma heken. O, a ka dikush arë, mund dimoni, a ka dikush municion. Oja ranët e mi. Ako që t'ja marim t'ina, qa pat? Merja? Miro. Mirjo i ke paska C4-shën. Që zot një e për fundi. Ma heken. Oshtë që opet ko ka të cëj dikush e. Oshtë t'u na marë dikush cëjnë shumë shpejt e. Paketosh. Paketosh. Mësë mëri mu paket. Po këshirim qa ka bon kë këtu vetën. Oka e shet dikona. Qa puna këti. A ki luft e. Po mja bak. Aha. Dikone pash tonëve që mëse pas jenë eliminu. Ku pritana onëve? Piha plumat mërdjallë. Heca onë. Heca. Shuj se mirë është. Shuj po këtë pështova. Pështova. Mbushu tash energjia, ki? Mbushu qashtu, hajde përshkojmë tash. Qërë kozot një rrrr
Ej, si, hajde ti. Ček, tu je naš okme ni map 3. Podana me provu čvoro, čka bud fjolja, mečet map. Škrejti ne prki si. Snowwing, a? Če ni aeroplan, če si helikopteri, dhe shta me thon. A mundem ja qelu. Edhe e vrajtim njerin. Me sukses, ja nisem lojes. Me njere një viktim shkoj. Tash kthejm te opeta tona edhe këqyrim që ka. A ka na i viktim tjetër. Shumë po belqen që ky map. Gjysa e këti detit oqeanit a qka është është e ngrirë. Që e di qka qëtu dëna me... Ku dëna me atëru nga se s'pon vynë më aeroplani. A dhe qëtu. Qim që ka botë këtu. Mirë. Ku ka njerëz? Po shojmë në helikoptera, po shojmë sende, po... Spesho, që ko të tenë ka? Qërësja që pova... Oklin, që ajo tenë ka flyturuse, nëse se kini ditë, ajo flyturon? Jëm qëtu në maje, adhe tash po këqyrim... Qa ka interesant këtu në maje me po? Ku jeni, mranda jo në kërsh është baza, mranda, për fundi me e. Qërën një që tje. Ja dërgojmë një lërgë. Edhe se kapi. Aeroplani po. Së përshkojmë na këtë bazë këtona. Se këtë bazët që tona i kena marrë që tonë. Një atëroj këcej këtu. Ku ki kësuj zemra e me, që ku është? Që do të të kjo është i depun? Qashtu e parashiku me dhe na? Me njere! Qato që kina parashiku edhe e bonim qëtu që janë edhe dy vetë. Po tash më doket jënë për fundi, a... A jënë në maj e nëllë, a jënë... Qërë një që atje ku ndalë? Qa ka bonë atje? Që një tjetër me motor, që një me tank. Qa mi bo këtina? Hade, pja dërgojmë qëto qëtu. Kuku, hini aty në këthes. Shisa plume janë gjejtëm, edhe nuk i kapi. Pishkojmë përbal. Përbalë se kur gjo heq, veç më sa dalë di ka far tanke. Ka konë me snipe, shumë mire kina eliminu këto. Ta shë gjujmë na një kësine, ta shë ta mendojnë se e na këtu. Edhe na ikim. Qëra një tjetër. Eliminu me dhe që ta, për qef. A mo zemrat e mi, për qef e kina eliminu. Qa ka pas kjo prior me, e ka pas snipin. Na s'kena zolë, hëtë për marim edhe na snipin. Edhe pelujmë qëto mu zjalu qëtu. Po me snipe s'kena me mujtë kur gjumë i bose s'jena në eltë. Nuk jena në eltë jaronat e mi, s'jena në malë. E murën ata bazën. Duhet të mu më shefë, kështu. Me bo mos mu më shef, i lajtëm durët. Qim që ka pi altis, kur gjojq. Po këtu mirë altia ofër. E mnon që më duket kjo. Jena tu e marë bazën. Që të tëtë vetje në këtu. Qërë po. E eliminum. Që e mnonë që këka. E dita e qilova. Ta shë e presim na. E presim zëtë një qëtu. Po bojt zemër. Po bojt luft që erdhë. Zëtë një erdhë opet.
Në këtë bazë që e kena vra, tash na mshefem kështu. Ka mujt me na pasë ato e qëtë rrës e mrës. Duhet më rojt. Duhet më rojt. Zemrat e mi duhet më rojt se e hajmë. Me snajp jena. Ose po bojmë t'i shkana po njitëm në eltë malë. Bas jena me snajp, i shala nuk shë. Njeri. Që që të më do këtë? Shojmë bolë, na? Veç të këshujmë, ka je zemre e me. Ko ka shku? Këto na sështë kërkushe që, pas ka marë bazën dhe ka hecë. Po hecim edhe na të shkatole. Që do të të cajna në zonë në armijgjve, qërë, qërë, qërë. E dim se është mrenda, veç dim kur do me dalë. Mos kuft nëse ka këcuja tona. Mi shku atje zara. Ale pishkojmë ka dalë, t'ja morim bazën njerën, ha? Tëna i shkojmë, pa i ka këcuja rrëth e mrëth. Ka këcuja për dritarës tjetër. E murëm në bazën. Që kjo është ajo mi shku vdekjes të... Edhe e prejmë për qef. Për qështu luat shok, krejt qetë ka dale, snajperisti këtë punë ka. Shkojmë t'ja montojmë CK të shinë shpejt. A kena? E si t'ja montojmë që e kohë të shimë? Shkoj njeri. Frye! Se kopi. Frye! Ka shkoj. Dikush më shtoj. Kuku që varë luftë u bëhë këtu. Ik tash kuku e pas ka të borë bazën e qërë svujta mja unë mundu të ceko të shenë krej ka dali kesh. What the? Opa tjena më bazë të shok. Opa. Ik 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 ik. Mo ama qatë helikopter e. Ama qatë helikopter e ma netë. Ама бре. Како не шоташ? Коме бо мозвет. Граймир, граймир се по нам бил дика. Озетни. Ну кошто мни ти ко ксам бре. Ксам амонит кофт, ксам бре. Ku... Pse më leshë cu mërë vlo? Pse i dole une? Këtu është një asikeri. Habitet ajtu e gjujt. Helikopterin. Shkoj e. Që e la helikopterin e? Ma pas kanë qu në hava helikopterin. Që njeri? A dhe me parashujt a kështu? Mere e! Mere e! Ma së ma dhe mu pa... Pa armë ti mu ushtë. Qërë ku është atje? Qërë qëfar fati ka e? Po ndalu një vend. Pja dërgojmë qështu që. Hin, hin, tash, hin. Shkoj qaj, shkoj, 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 shkoj. E dita që shkon qaj. Qërë tjetëri që aty? Qa është? Mos mu paketav mu amonit koftë. Veç që një sa po blokani. Këtë pucal ke ka me veti. Listen up.
Maç ben gidik koş. Maç montoy. Çarı çarı koyun el. Eken. Ça pana silin ton ta vet mërvo. Nel t'jën përmbije, para mdo sa vete, ne sa vete i kom nel. Ko dikon me prej, si tu shpejt e shpejtun. Qera kosht? M'fale, po mu m'duhet mund gjit nel. Zoll kena. Qera kosht? Eci. Një hekim. Tjetrin e prejim, veç ka dali shok. Si ju kina hi, apo kuptoni? Këta zvyn me na pa neve, se na ju kina hi. Na ju kina hi këtinve. Ko shoka, qyqy? Ne alë të shtetat dikosh, ose është posht. Përmbi i kena? Përmbi i kry? Që do të thot? Duhet mi gjet. Qysh mi ju hyp ne alë, qërë? Katërmët pluma i kem. Veç katërmët pluma, shok. Aj, qësa se kini pashtë si lufte. Veç drejt të regoni, a? Ni demo, ni demo. Qo, ej? Qo, ma? Bravo, zemra jeme. Bravo, shpirt jeme. Thank you. Thank you, zemra jeme. Që m'ka këna qaj me pluma, po... Po, get. E murem edhe kjo helikopterin qutash. Musë me eksplodo, aha, qa u bo tash bre, kush tash, prej kajt, prej Zvicra, prej kajt, sa në mbushi pluma qaj po, dikush o kam i nxje qëto plumat zdikush, aha, diqka kena po në radar na, Diçka kena po, ku jetash? Mere mërë që të helikopterë. Mere një mërë. Mere një se mbetem pa helikopterë, ej. Shisa po më... A diçka? Kjo është të pritë aty? Njoni, sa në mbushja i armëna, kur ka heq? Po ku je mërdjall? Po ku je mërdjall? Ka mujt me na i fishklu qaj? Po dulpi tenke. I meqëm ku ka kon. Po qësa është i meqëm edhe budal. Se kur del pitenke normal që e han, hadere për tirate. Kuj ka dën me i këti? Që ta shaj del pitenke, edhe na re për tiratem edhe këthejem si zëtni, edhe e gjojmë, po më pas kanë eliminu shpejt e shpejt që ta. Shumë vetë kënë. E kom po dikon të bolivizje. I kom po livizjet. I kom po livizjet. I kom po livizjet. I kom po livizjet. Helikopteri tjetër. Ma që mund tun. Qa ka tjetër dika. Ku ka njerëz, ku ka armiq? Armiq. Po shkojmë këtona, që e edhe njën. Që tu që shpejt shkoj? A pju pelqena, ha? Që që aeroplani? Ej! O kalli! Këthejt, këthejt, po s'kem që kam i bo këtina, na? Na veç njerëz mune me prish.
je suis un cachot, mais ça m'est chaud. Miro assist. Jo, heka. Pile 6 zone. Kosho to mjek me raketa dhe të mjek. Që një tank. Esh mund tun, vala, i kom këta të mite, i shumë të fort, jena. A kodi ka tjetër. Pes saboj të u bo shok. Du me thonë në dy pjesë e kom bo qëtë video. Pes i saboj të po. Qa ka bo të qumër e nel? Vesh një e di qa kom e hek une me bo edit këtë video e. Spo di qka me lëshu zdu me bo edit. Qëtë video zdu me bo edit, veç du mja qita to mja përshtat zonin edhe fotografin edhe veç mja bo rendering me bo mp4-sh edhe mja fut upload edhe së kam interesan mundeni me po hiq së kam interesan edhe një sen mundet me m'interesu haha jemi koka. Ja ka njësë edhe mu më paraftyru, po s'ko dërtë. Ta shena të shku opet ka dole me marë bazën. Hua! Hua! Speshojmë kërkon heqë. Ta shim randa këqyrim. Ma spari e gjujmë një kësi radari qëtu që edhe ata mledhen atje. Neve na vynë ata mu mledhen atje. Qëtu që e vynë po mund me arë dhe pim basit që ajo është e keqë. Qëre një ateroj veq. Unë ateroj si Shqiponia në aeroport midis Latines. Ja. Qem të bomër unë. A ka din t'i kush me m'spjeku. Mi dis flamurit për i e. Edhe e murem. O, tenka! Mujshim e eliminu tenken. Qa se kapi? Kini pa që shë ka habit ajo që e kom qitu në aty. E kapi. Pa shkojmë kështu. Dim se e më po nërvaz. Qa he ka me vra njerin e. Hajde tash, tenken e ki ndorë. Qërë? Mira. Oh, ka përce aton, oh, ka përce! Hajde kape, kape. Kuku komiki që e tenke, që është po pështoni. Ja hina po pa diova. Duhet me hik. A, diko shë ka gjun. Diko shë ka gjun. Qërë, qërë njo. Pëmarim një kësine dëbores, skuter. Edhe pe përfundojmë, me qëta e përfundojmë lojnë e sotit ndoke, sot është Battlefield ju ponë, maj gati deri sot. Asë një Battlefield s'ka pas ma t'gatë. Hiq. Qërë tenka ku hype. Po
që tenken ato e lypna. Më duhet, ha. Një e hekem. Që të sekat është ashe qënë, zotnija. Ha, e kopi. Ikni, që njeri, që njeri. 14 i kom energji, zdu mu marrë. Me ta hi, që kjo është ajo? Kjo është mashtrimi, shok, ma mërë mendja si u ka pëlqy që kjo video. Mos haroni me bo share, mos haroni me bo like, mos haroni me komentu. Opa, më tuti. Se i kena qo. Qukuj ka në aeroplanin. Po mendoj helikopterin, s'po dija s'qa po foli. Një me, shok, mos haroni me bo subscribe.